Ky është autori që sulmoi bankën e Lushnjës. Ushtaraki ardhur nga Berati, bashkë me familjen kishte pak kohë në këtë pallat në lagjen Xhevdet në Previshta. Se njom, se tani mundet këtë ardhur, nuk e njom. Burimet të prokurorisë i thani BC News se në momentin kur tentoi të grabiste, Oltion Muça ishte i dehur në masën 64%. Një orë përpara ngjarjes, 25-vjeçari kishte aplikuar për overdraft. Më pas ai shkoi në shtëpinë e tij 500 metra larg bankës dhe mori pistoletën dhe maskën. Ai mbërriti aty 5 minuta përpara se banka të mbyllte dyert kryesore. Muça shtiu në drejtim të kyçit të derës 4 herë në tentativë për ta hapur dhe për të marrë para, por armën e drejtoi edhe tek punonjësit. Për fat, nuk u dëmtua asnjë. Në vendin e ngjarjes u grumbulluan shumë njerëz dhe agresori, pasi përfundoi plumbat, vrapoi të largohej. Me pistolet në dorë ai tentoi të ndalonte makinat në lëvizje, por drejtuesit i injoruan. Në këto kushte, ai mori rrugën për në shtëpi, kur edhe u bllokua nga policia. Në dyshminë e parë të tij, ai u tha hetuesve se ishte i dëshpëruar dhe nuk kishte para.